بزن سپردگی از که داره مست شنه گوشن مست با شورم همانید گفت اشا اشبیردن ناز مکاسه افز که ناز اشبیردن اکیم پا با بادیش که کریتو کمدم شم کریت بادم؟ لای بی آیرت پاچگیه لای سکتو آیری اتیشینو مست نیتیشین نگم نبا وقتی هم مدوید نیکوش نیسن مرد چیت فاسیکل مسیو نرکل کوی نامی فشلو نیکوش مسیخ بکرد med vede kostu ju kan mig också gjorde den kanalisimet hur ser ju kanske själv att det sätt det tänkte jag bara katonar. Tack. Vis nota mat success med matisken boss. Tack. Kom, du ska mig kryda dokumenta så kom till Germany sen vi. Ah okej. Hej så eller shit jag vet inte. Hej, kom kan då lite så ska jag. Hej, vad som var? Konstantin. Kan då läsa kort här så där. Hej, ciao. O bele bele kaflu toran et folan on estimichan pasandat mi bobenon Sus, për 15 minuta jam atë. Ma s'ka bo me livrit na i ka. Hajtë. Hani, hani lëndit. Kjo është hira fundi që pëtë pres. Une jam i urt. Ama kur qartëna, nuk e din të që shbona. Qash të afre. Kur drithesh? U e prejë nish po, ti ati në shoha. U e ti hon kësha lush, për da hon kësha që edhe shumë ura mi tranohë. O rruza do ne... Ta! O, për të shesh për të! Ajde, sa i t'lion shka? O, kaf mirë. Po, që shkof lau? O, lohi, pas më konë balani të mërës. La, më shka t'lion, po, a flejta, po shume. Ja, që kom flejta, kom për shusës. Po, për të kalëzaj, qëre, me odë s'ka. Por që më dridhët trupi, si kur thu pranuj pe lezetit, ajri, o, vla, me Kosovë s'ka, pasha zëtin më mque në Gjermani, në hotelin, matë mirë në Berlin, 7-8 yla, me odë s'ka. A të fargjumi këmë bashkës? Po ke bua sa i se këtu të përkunin babgjushat, e stërgjushat, e katragjushat përkun gjoku jëtë. Zotje, po fajrë, bezdi, o, i ljo mjën që mënë kësë bashkës. A të ljo që ma këno që zemën, se ma ke pru dili në shpejtë. Lohi dili e vetë, edhe kje shpinë me dritë. Sa, të ljo që, a ta bom lohi kafe? Banë, ma kështë po, lësken e zemës ma kështë kështë. Ta bom lohi me jetë, nuk e pini kafën. Se i kem të lonë gjithë frutit, ata që është i portokall. Me thonë drejt, unë në Gjermani frishtek, si të qona, pa e hongër, frishtykin, me një vishnje, nuk maj. Portokall a vishnje? Ja, vishnje, vishnje. Ja, vishnje, vishnje. Kirshën, kirshën, shes. Ta, e, mërë sajtë. Shesho? Por sajtë. Mas kishë krepë që aty.
Shkreps. Lohet pasna. U, valohi shesha, apreqet shpi. E kolë qahit, e bën goc, e ta dhe sigarën ta hongë shatë ljush. Pa qyrë s'ka. U zotit drujt. Eshtë më s'poste majrëje, qahit. U zotit drujt, o shesh. E, vlaqko, vlaqko. Pas ke miza, shesh. Ku me ta gjithë, më vlaqë të. Jo, brëshirë, se ti s'moshke, shparet, shparet. Jo, vlaqë! Zeng. Hacı var. Şey ya boktu. Ona. Titi. O raş mı flaydı Hacı? Ore ne ot mu flaydı yoktu? O hat ya raş mı flaydı Hacı man bu tamam o raş mı flaydı? Ve çıkardı. Ve liyebre mi hiç fot ya acıyorum sen halon acıyorum de kokem plast. Ha. Sait. Şey vlo. Kalcağı bulur. Sus. Falj për tje, po da e lazmë kam shërë më rana, s'kisha që shme dalë. S'ka lidhë lëndita. Hesh më stani. Kjo është normal. Jo, e ti që ka lidhje se garan ki prit, po që me bo. Harroje, Belenita. Përëndësi është që pëshimi. Edhe ti, si gjithmonë, për shëndrit. Hajde, Imrana. Jo, jo, prit. I drizën a lidhir? Jo. Se s'kum posku, po... Po? Hajde, Imrana. A pëthirë që tash? Po duhet po anë të e thirë. Ullim poni parë gjyëse. Hajlas një kun. O, bërshat zotin. Ja, hajlas po. Kur më dalë ke Gjermanini varë. O, hajde të zemë. O, hajde zink. Hajde, pashamigjen. Hajde, mirë më Roma, pashamigjen. Aj, me të kofet, ja. O, ta mirë më Roma, miqë. A ke flajt, a ke pushua. A gjema në rash, kështë me flajt, po të tamë në mëzu një gjumë, në kani. Dheze, dheze njo. Ja që pas ke flajt. Po, ko ke oj të flajt. Pasha zotin gëmë shetë se, qëre, marë, dhëtë me të ardhë. Me flajt në Gjermani, dhe në 12. Po, i ti 4 vjetë bërgi kështë hangër. Po, plizi, man, në Kosovë jem këto, është ndryshe sistemi, funksionon gjithë qka ndryshe këto, man. Pa jenë, anë me unë, anë Kosovë jem asë, jem Slovenia, jo, valo, e se pas në djaj, gare, po për me mua? Jo, me sajtë. Unë po të klasin njere? Ja, ja, o, sajtë. Jo, pre pashamigjen mu, veç për shtyrke, po më denë, që është re me flajta, genot, e u qove për i gjumin, se allon pashamigjen, që o bua, jo mu e tra gjyri së shkuti, a lopish kultura në otën, po bëna që aki. Jo, jo, a gjiman, së është hajon, që to kështu të... Dhe se prej cigare së më plase, dhe se njo, e më shqet, pasha zotin tek tërt në dytë notës, gjumi së më ka marë. Pasha shpirtin e nësë me po që është kërhat ke, thasha krokodila, thash zore më shni në fit, kërë, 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 thash, a gjallë e qova dytë erë. Pas që o burë, se pasha zote në Gjermani, unë jem su me bo me nëzën të kratë, 800 euro, me herë shkojnë. Pas që u tajnë sa dhe në mra hacë edhe krypo me më. Edhe qatë kërë që u kjo shkaj, pas farim njës për tina, pasha zote. O, dhejtë më se unë, dhejtë. Dhe që pak, plisi ma një jetë u folë, di qka kry tjetër. Unë... Dhe ze bre njëse më plase? Ose pi o njerët cigare nuk e pi. Ani, qo, qo këfjellë, loj sytë nërta këfjellë, qo me ujtë bunarit, mu si grushtat shumë, qo. Hajt me mijen, loj sytë, këfjellu ta që ta një mija i kafe, e boj mua betë, hajt. Qu, vezi cigare, këfjellësh. Ose pi cigare në njere, nuk e pi cigare në që 10 herë të më thonë, nuk e pi. Në Allah, i kime pi, shpejt i kime pi. Jo, saj, lishtë të të ndëgove, për shushë se pjendu honi, se valoj që ta triti, kjem si dukat. Për s'ka në vaj këta, osa e të sështë puna që s'shuhet, ka s'shuhet, për këtu sistemi, o që ashtu. Gjoll jo me fakultet kjo, e liki që më shkoj, ja ju shuhet që vetë, si ista, po bat i hova. Po liket mua betë, so mua betë i gotë, po ko që për të të lotu. E kom kry
punën me ato parat biznisin të. Qa tha po zotin? Po qa ka me thonë, sa e veç katore, këtë duhet bre katore në sa e që. Jo, besi, së barë sefin ma bone, bi shola, veç par hajnë ashkojnë, po të mi qu, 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 Pijer ato, rrimesat se vdosi u shuve pe i gjumit, se ka vakt për krejt. Pije për shtyku, ta në të vjezin. Ja, Allah, e pa e pi kofën, s'pashkojnë, po zëti e boft, hajrbe, që që jem qume një farë disponimi, s'dishe. Shola, që si shtu qush, edhe flerë. Shola, o, zëti malë. Mirdita. Mirdita. Mirë se erdhe. Mirë se ju zjeta. A jeni ju se vdija? Po, neve, pasu ta mungë shesinina. Hajde, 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 pije një kofi, tani t'kallëzaj që a kena me punu. Okej. Okay. E, mashallah, ka këtë kërësit për shnete. Si një keqë më spot. Që ndjohë që ati, hajde. Pas të pija, shëndet i horë. Pas të pija, shëndet i horë. Po, i në gjëman. Që e ka bon atë? Po lujtë të njësë! Pe pas të i trafikën! Po, po, pe shohë që pe pas të rëmë, po... Qa po të vynë trafika, i në gjëman? Ti në me shtash ka ke qupi gjumit. Atë ku më kalëzo që trafikën, ku me qërë me shqit defa, ha? A, jo, së pëm kujtojt. A, së pëm kujtojt, ha? Ani, hajde një mëngë, mi qërë që të vëlletëne, e me pas të rukë mi i trafikën, hajde! Jo, i në gjëman se më du të me shku. Ku ke me shku? Po ki me shku? Mdut Ingeman me shku se... Mdut me shku me agjin man edhe prisin man se... Dut me ushtru me qit qaj e me jabu befasi agjit man. Shkova Ingeman. A, në shlumë, me shki kujtje se që aty është të fejt një gjarë. Gjarë? Për të... Ingeman! A i gori Ingemana? Ika, e! Agjiman! Pas në tia! Shëndet i hon, pastër tia, shëndet i hon, pastër tia, shëndet i hon. Ue. Në të apë të pëllë qënë kopja? Gote e kemë ma qëllushi e mësus. Indita, prita dhe dje, po se deshta me thonë? Po mësus, unë të kalzova që smujta përshkak që dajlas nuk mla. Jo, jo, s'ko lidhje, s'ko ansi. Unë jam i gatshë me të prit ty zdo herë, falim dhejt. Sa të shumë që ka arë. Të presë, sërësh. A, mërë mësus. Këmë falen ditë në pëndokë. A, më mërë së da e lasë për më thirë? Unë e përgjizhë në. Jo, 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 mësus. Jo, jo, nuk banë, mësus. Mësus. Alo? Nuk e di kush je. As nuk e di se e ka dën. Po nëse e lëshën me njëherë lënditën. Unë i mshëli sytë edhe krye që s'ka. Po nëse nuk e lëshën. Dije që unë e ku me gjithë. Ku me t'lyp, ku me t'nzon, edhe ku me t'myt. Oj, Laz, mësusi jam, afrimi katunit, mësu pa nërvaz, unë e vizdeshta me bisedu. Mësus? Që është ti mësus? Pse ti? Ku e lëndita? Jo po ku, jo po hajtë kalëzëm ku e lëndita, kalëzëm. Ama lëndita që të me nërshë, bejt. Qysh? Allo, allo.
Amarem sus. Amarem sus që hethët mishtine. Ama i lëndit. Man. Hey, o plisi man. Tepër, plisi. Tepër më rënaj s'ko ka veni. Shumë më kalli. Tepër, shumë më retro veni ko ka. E se pasha shpjeti, nësë hajrë kena me po. Nga, që kjo është e? Që kjo, se hiti ku shë e, kjo Aslan i këshia që e ko kënë në. Si Aslan? E i mirë, apo li adhësh? Që ka pak? Familja në vetë? Në mjëm, gjalli jem, po ka përsejmë. Që përkaleni me punë? Qysh mune me abojë saj punë e qëtë se fërtë për mbëllë që veni? Kësej punës, unë e kam sheqen shok të vjetër dhe ja bojmë të qysh. Ti më se më kalëzëm, mu sa ki sheqen shok, se unë e një sheqen para ti, kështu që kalëzëm për qëtë punë se s'kam qëtë mizgotë fërtë hashuret, qysh pja bojmë? Saj, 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 këtë punë e kërymë lau. U bo sheqë, për t'alon dërë. Aslan, hej, pisi man, qëto pilojmë karikat. Që tu tavolinën, edhe do zbukurime që atje në mur, në ndru, edhe... Qa jetë në folë me palidhje? Qëtue, qatje, qëtue, qatje, qa po qëtë me dura është palidhje? Qysh qëtue, qatje? Qa qëtu? Sorry, veç të thashtë një maj, plisi man, nuk kry. Aj, thashtë në regullë, vazhdo se bubona pak në nëzë, vazhdo. Edhe që atje në mes, peqisëm një kanapi, plisi man... Kaosh? Ka oq, po, edhe definitivisht pisi man njëher njatë me bo muzik live. A, pa, të tërkua të hongësha, të ljohës të hongësha, nga më pasha shpirtin e nonës krejt, dytë po menojra njësaj. Krejt e kije sikur me ma hop trunë e me vashtik dhe, adres që të hongë, nga më. Ti veç do të me imprungu edhe njatë dy shoset të forta. Pse? Kur të vinë katonaria këto me pi, e të ullën tavolinë, si të shohin femnat? Shqiptori edhe shisha i parasit, edhe njo, se që ashtu është bjoni strategjik i biznesit. Në po, veç s'kam qasi shoqën. I qonë bedo që fare do që ato, i tonë qonë do shoqën. Po jo, një kam tjera shoqën, plisi man, ata e kanë... Qa shoqën brekit e tjera? Qeshet ava, po? E kanë i but në veti. Qysh but? A jo në Kosovë ato? Qfar bote? Nëjse, po menoj... Qa po, po s'ki bre ti nevoj me menu heq për kjetë pun menoj unë e vetë. Ti veç i bje shoqët, a u kry? A u kry bre? U kry. Ski nevoj ti me menu heq. Kalzëm ku misi që ato kamera besa se kërëti. A, po menoj që qaja pjesa që atje i shkon mas shumëti. Që qa nej? Qërë? Ta mon të... Që vëlla që të të vëdo arës, e të nejtë. Po, mirë. U kolla, i gjilë u kolla që po shë po t'ybe. Po. Hajde, apo vjen. Hajde, hojnë. Hajde, hojnë, mos bëdrik. Hajde, hojnë, orizë dhe ta qësë një kope. Hajde. Ja, me qef i shalë, për nuk kam kose e kam hapjen së lemnet biznisit për tridit. Dhe adi kush ka me prej shiritin? Së në oni! Anite, hajtë mutram, hajtë se një jemi, hajtë. Hej, po ma një pota që ati nga tipit kush është, hajtë, tuk. Bashk kam nevoj me shku me bo, me pini kopën pauzë.
edhe është hera e fundit që ma prek telefonin. A u kuptum? Më falen dita, më kur nuk të ndodh. Inshallah. Lendita, pikam dështirë me anis, po dikur duhet. Qo kjo mësus? Qo umre? Ku mësus, jo i shala do e lasë që tash. Jo i shala do e lasë mësus. Dilë thuj që nuk jom këto, thuj që kom shku ma herët a diqka. Dilë, thuj na i send. Uba. Që sos të kom po, po je mirë. Hej, sim ke thirë me njerë e mnisë. Ha? Ju më tu dishka, di që a unë se të nga që shto. Ha vëdim, a ku e nëse në ngë mena? Ha? Zotë pisajt, që qelësat? Oshtë ndërë e knasi. Falim derit. Për hajtë koftë. Harë pas, falim jesë dhe ty. Ekzan. Amen, edhe te ishala e sheharin. Amen, falim derit. E me të mira ishala. Falim derit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. O, Sajet! Qa të dash për burë ke punë? A, shes, qëre. Kjo është për hajra, këto mësë pa presh, që është të kërë u bo Kosovë bashtet, edhe kërë e zila lokalin. Zotit të ruaj të marrë djallë. Shes? Për herë të kërë përzajet. Hajrë pas, edhe ty të kërë hajrë. Hajrë marrë shqyqër që jërë ja pafshojrin. Ja pafshojrin të zë, këmë qanë shone. Edhe ti. Pse o zajet, ja. Pse ja, shes për gjysë, mësë pa presh. Shes? Zajet. Veç pak. Çka është, ja, mjashtë edhe jutja, 50-50, 50-50, atë kam si vlo, shes? Pa, po, bre, Sajet, pa, kënjë. A, shes, mës pa, pasha, zotin për Gjermanini, sta. Jo, jo, va. Mës pa presh. A, atë këmë gugjeth. Po, se. Nga më dhe tje, shes. Pani, Sajet. Pas kena me shku me i ble dy fotele, qeshet me ngjyra, edhe unë e ti kena mullë si bës, a veç kena me vëzhgu si tatën. Edhe kamarjeret një pje. Edhe fotelet që në loku mi ble, se e kem veni në shtpalma dhe i kom shok edhe jem përëllri me venore. Edhe bashkëta si të bus, a veqysh për i lypte. Qa shto kam qef bashkë me ty, i shodha na jetë mare mirë. Hajde, pasha sa i dhe. Hajde, pasha ka gjam bërzita. Hajde, se mirë, pa. Jo, dhe s'ke gjam bërzita, s'ta pruni zot i erdhe në batant. Ue, ja, ue, kena ue, ka. Ue. A, ti t'jo. Qaki, mërë e lojtë, qaki. Plisi, man. O, nuk o plisi, a, gjazi, man. A, gjeman, a, mërëtëm na, dikon? Ja, qaki, mërë mis, nuk mërëtëm, stash për shkohen. Vusulla mga u, plisi, gjeman. Hajtë a gjonë misa vusullën, he, mërë, ta hongësha, ero kremen, ta hongësha. Qaki, jo, funa juve, penit më shelën e derës me të rotë Sërdia, ku e mure me qëtërës për i mirë kaka? Do kata di mantova. E një tjallë në ku i ke morë me? Pazor të kjerën. Atë për maja për punu pak se të shpia më ka po pali. Jo, jo, gjithë ka da se ko halë o punke. E me pas ka kri punën krejtë, se? Ja, ja, dhe ndrimin e tretë e hoqit. A ti djallë simpatik? Urnëzoj. Sa kila më nësh një që? Sa dushte? E e bre cengua, pa shash vjetë në nëzë këna që unë alë që apë këmë qef. Me mujtë do më ndihmue rrëthë interiëri, do më honda tavolina, do karika të forta. Po s'ka problema, në plisiman, mune me përrosit në gjirafa malë, për shembul, në abinat atë shpia dhe it's okay. Po kam qef diçka pak ma tradicionale, me ngjyra diçka, me lulla. A ja, në plisiman, kisha thonë diçka me shku pak ma tjesht, a vlen, jo, me bo... Shes, go vlovin, umro me mre, na duhet në restoran një kuzhinjer i forë që bën ushim tradicional. Normal. Po kam qef me mor një këngëtar të forë të Kosovës,
me të organizu muzikë gjallë, me të kallë, me të pije, me të bo drosë. Ta unë shalë, jo, është gojde muzikë, që këmë lopët dhe që kërejtë kanë më bo. Po arroba me të thona, si. Ua. E jo që më pas ka morë molle me po beka. Po, herë të breshe që ke parasit, bre lo, po më dhimash. Po, loj, sa shkua, halo, për restoran. Po, më dhimash me i mojtë këtu 50 investime. Jo, po dhe po. A, që vili, pas kem ljelë shua qëtë, po. Da shkino qëtë mua vetë me të.